Përshëndetje, jemi sërish bashk me lëndën e gjuhës. Tema për sot, rregullat e jetonit. Rezultatet e të nxënit. Në fund nxënësi, lexon tekstin me intonacion, diskuton rreth historisë së personazhit, kupton rëndësinë e zbatimit të rregullave në familje, liston sjelljet e duhura në situata të ndryshme në familje, sjell shembuj nga përvoja vetjake, respekton rregullat në familje. Fjalë kyç. Regull, familie, rezik, mirësjellje, kujdes, zbatoj. Lidhja me fushat e tjera, edukimi fizik, sport dhe shëndet, shoqëria dhe mjedisi. Hapi parë. Parashikim me terma para prak. Jepen disa grupe fjalësh. Zënë si do të kryo një ose dy fjali për se cilin grup. Kuzhin, qelq, thik, thyej, so benzet, djeg, mund të pritem. Fjalia e mundshme. Në kuzhin ka e në qelqi dhe sende që na dëmtojnë. Rubinet, plak, e lagur, uj i nxet, rëshkitje, banj. Në banj mund të rëshkasim në plakën e lagur ose digjemi nga uj i nxet. Korent, priz, rezik, prek, mos. Nuk duhet të prekim prizat pasi rezikojnë. Balkon, sodit, zgjatem, kujdes, bie. Duhet të mos zgjatemi në balkon, se biem. Ilaçe, kureshtje, jeta, në rrezik, smuremi. Nuk duhet të pim ilaçet e të tjerëve. Vrapoj, shpejtësi, përplas, goditem, pengohem. Kur vrapojmë në shtëpi, pengohemi dhe mund të përplasemi dhe goditemi. Pikërisht, këto fjali që ne krijuam janë të ilustruara dhe me figura. Pra shikoni një vajzë që është në kuzhinë dhe mban gërshërët në dorë, një vajzë tjetër që ka dalë në balkon për të soditur, apo djali i cili ka rëshkitur në tualet, djali tjetër i cili do të që të kapi topin dhe kalon nga balkoni, një fëmijë tjetër që po vendos prizën, apo një fëmijë më lartë që përdor kaçavidën dhe po punon vetë, dhe fëmija tjetër që ka rëshkitur. Të gjitha këto pra janë disa raste kur fëmijët rrezikojnë në shtëpi. Kalojmë tek tema e sotshme, rregullat e jetonit. Komentojmë figurën në fillim. Çfarë shikojmë në figurë? Shikojnë dy fëmijë të cilët po luajnë në mjedisin e shtëpisë. A është ky një mjedis i përshtatshëm? Nga fjalitë që formuam, cilët përkasin dhe familjes sate? Lexojmë tekstin. Dëgjo historinë e jetonit. Andja, Gresi dhe jetoni po luanin sylla mbyllars në shtëpi. Duke vrapuar, jetoni u pengua te tapeti dhe u përplas në cepin e tavolinës aty pranë. Ati ju qa buza, prindrit e quan me njëherë në ambulancë ku u mjekua. Pas kësaj, a i tregohet shumë i kujdesshëm për sigurin e vetë dhe të motrave më të vogla në shtëpi. Madje, a i ka shkruar dhe disa regula për veten dhe motrat. Dhe këtu jepet lista e regulave. Pak a shumë ato që ne përmendëm dhe më lartë. Hapi 3. Diskutim. Cilët nga rregullat nuk zbatoi jetoni? Cila ishte pasoja? Si veproi më pas? Po ti, si do të kishe vepruar po ti ishe në vend të tij? Mund të shtoni ndonjë rregull tjetër? Cila prej rregullave është më e lehtë për të zbatuar, po më e vështira? Pse? Mund të tregoni histori të ngjashme që ju ka ndodhur? Për shembull, ne gjithmonë kemi diskutuar rastin e vendosjes së lodrave në vendin e vet. Dhe jo pak herë ka ndodhur aksidente kur lodrat nuk janë vendosur në vendin e tyre pas lojës që keni bërë në shtëpi. Dhe patjetër që krijon aksidente. Hapi 3. Rrjeti i diskutimit. A është e thjeshtë të jetohet pa rregulla? Pse? Si mesazh,
kur nuk zbatohet një regull, hapet më shumë punë. Pra, kur jetoni nuk zbatoj regullin, pasoja ishte që u çuan në spital dhe u shqetsuan që të gjithë. Detyr shtëpije. Shkruaj orarin të nditor dhe listo shkruaj disa regula që zbatohen në familjen tuaj. Ju faleminderit që më ndoqët.